Spaku duhet të theras bashën, gjenë zburimin gjirë pra paskenaf nga përplasit brënda pëdës. Gazetari gjenë zburimin shprehet se Spak duhet të theras Luizin Bashën të dëshmoj për provat që ai pretendon se ka kundër Sali Berishës. Burimi thot se pas veprimeve të Bashës fshihet Amerika dhe se kreu i opozitës ndodhet në presionin e shëbave. Ndër të tjera, burimi komenton kuvendin kombëtar të paralemëruar nga Berisha. Në datën 11 dhjetor, kuvend të cilin Basha ka njoftuar se do të mblidhet në 18 dhjetor. Genc Burimi është një luft brënda partisë për fronin e kryetarit të partisë. Është një luft më se normale, ajo që më abit në këtë rast është se Luizin Basha fshihet pas argumenteve amerikane, që për mua nuk është argument. Nuk është puna amerikanëve, është çështje e demokracisë. Në çdo demokraci, çdo person që akuzohet ka të drejtë të kërkojë prova për akuzat që i bëhen. Për mua sot Spaku duhet të theras Luizin Bashën, i cili pretendon se një provat kundër Berishës, prova që i ka dhënë një zyrtar i lartë amerikan. Dhe këto prova i çohen drejtësisë, je parti demokratike, jo parti amerikane, pra vlerëso, respekto të drejtat e njeriut. Cili të qoftë Sali Berisha kriminali më i madh, hajduti më i madh, dhe ai ka të drejtë për një proces të drejtë legjitim. Në Francë, sot gjykojmë vrasësin që i mori jetën 130 francezëve të pafajshëm në një sallë spektakli, dhe ai kriminali i madh ka të drejtë për gjyq. Kjo është demokracia, nëse ka prova, ti çoj drejtësisë.